Se fosse respeituar a membrana de Mirsevini na debate intervista televisionit Uskana ku sonte do të bisedojmë për shëndesin, për shëndesia dje dhe sot. Këtuar në studio kam dy mjekë, doktor Asan Bekteshin dhe doktor Fadil Muratin. Membrana dhe mirëse erdhët në studio në televizionit Uskana. Të forët, ja pra dëgjua temën e këti bashkëbisedimit të sonëtën, pra është shëndesia. Cilë është pozita e shëndesisë në Kërqovë? Pra cilë ka qenë dhe cilë është sot pozicioni i shëndesisë në Kërqovë? Sistemi shëndetësor në përgjithësi është një sistem shumë kompleks. Edhe ai varet prej disa determinuesve, siç janë resurset njerëzore, pajisjet tekniko-teknologjike, laboratoret, edhe mjetet financiare u biti në një varë. Në Republikën e Maqedonisë ka sa tendenca pozitive sot, nëse e përket zhvillimit të sistemit shëndetësor në përgjithësi, por sigurisht si vend në tradicion, si vend që llogaritet me zhvillim të limituar ekonomik, ka edhe shumë pengesa, ka shumë sfida me të cilat duhet të balancojë shëndetësia, balancojë sot, duhet të balancojë edhe letargun. Përsa u përket resurseve njerëzore, komuna e jonë nuk mund të lëptohet shumë, sepse ka një munges kuadrosh në bas të planifikimit që e bënë Ministria Shëndetësi në fondi në disa fusha të mjekësime, veçanisht të mjekësume, mjekësime interne, anestezioni, po edhe fushat të tjera, urologjin, për shemën e nuk kemi, pediatr kemi, urologjin të pamë nga të ushën, edhe specialitetet të tjera. Doktor, është kjo dhe në thonë si reflekcioni a nashkallimin të kuatën e tona e dhe të ljudës e të lëvërt? Janë në shumë faktorë, janë në të faktorë, sigurisht gjatë këti tranzicioni edhe shëndetësia, edhe sistemi shëndetësor në përgjithësi është nështuar në ndryshimi. Dhe në fillim, në bazë të udhëzimeve që ne na vinë nga Bashkimi Evropian dhe vendet e tjera qinje, është caktuar një vend primar, parësor, primar shëndetësor, ose mjekësis primar. Dhe që ka ndodhi, për një periudë, për vitit 2008 e këtej, nuk u dërguan kuadrë të reja në specializime. Mjekësia primare në Maqedoninë, njësime dhe në komunitën, u privatizua. Dhe në të kaluan prej mjekësis publike, mjekësi private, dhe u të një logaritën si koncesionerë, të në kanë si nemi pra njerës që ofrojnë shërbime të caktume të fondit, të sigurume ku të bajnë shërbime një kësoj, për shgjë ne normalisht kompenzojnë nga fondit për sigurume shëndetësore. Dhe kjo të një bërit pa mundu që një demirat mjekës të vjoj specializimet në specialitetet dhe caktume një kësoj. Specializimet në njësi zjasi shumë, janë shumë të kushtushme dhe u kryoa një mangësi e mjekve të njësi sekundare, njësi shtë specializimet gjove të tekme, por ajo e pektu në tekme të tekme në përqëmë. Më siguri, dhe dhe Fadili do të flasë lidhën me këtë qështje, pasi që edhe e vetë ndosha e ka pjetu këtë periud kohore, po është dashur që vetë të bëjë specializimet. Nëse nuk e bëhëm, të përëm. Nësë kari më përshëndes ju dhe të gjithë shikusit të televizion e Kuskane. Do të ndërgjithesha me të që ta operasoni, se
mjekësia ose shëndetësia edhe qofta e primare, sekundare, po edhe terciare në Republikën e Maqedonisë do shumë punë edhe le shumë për të dëshiruar. Për kundër të gjitha reforma edhe ndryshime të cilat që janë bërë, në të cilat edhe ne, këto sikon së 20 vitet e fundit, jemi balafaqëruar, edhe për kundër rezultate të cilat janë arritur në gjitha të ka mjaft probleme si në kuadrët shëndetësore, në pajisjet me aparaturë mjekësore, në infrastrukturën e objekteve shëndetësore, si do mos kjo vërejt në komunën tonë, në komunën e Kërqovës. Si sa doktori, këtu kemi një munges të mjekve të specialitetet të ndryshme, dhe po të i krasojmë me komunën tjera, komunën e Kërqovës, në vjetët shumë bravo. U kam të dodana për Institutit të Shëndetit Publik, për shumë në numri i përgjishëm i mjekve specialist, në Macedonia është 3564 specialistë. Mirë po, në komunën e Kërqovës, numri përgjishëm e specialistë është vetëm 24 specialistë. Po të kaso me komunën e Strugës, përshën Struga ka gjithë se dikun 54 specialistë. Ose po të shkojmë përshën me disa specialitetet posashme, të azëm për vetëm kirurg, në Kërqovë ne kemi vetëm 2 kirurg. Ndërsa Struga përsedon ose ka 11 kirurg, cilët... 56 përse e Kërqovë. Ose ginekolog akushet që punoj në shërbëm e spitalor, ka vetëm 2, të tjerë të janë kërësisht në njësim privat ose primare shëndetësore, për mjerën preventivat ose parandalimin e smundjet, që Kërqovë ka 2, ndërsa Struga ka 10. Një pytje, a përcaktohet numri specializantëve në bastë të numri të populatës, ose ka kriterit të tjera në cilët përcaktohen, do më thonë, këto shifra, këto numra? Specializimet një kod të gjatë janë të kanë qenë të blokume, dhe nuk kanë qenë jetër me privatizime në mjekësis primare, ose ajo që ishte publike dhe blokë private. Mjekësia primare shëndetësore, atër nëmri i specializme dhe duku, dhe nuk kanë shku një kote gjatë, nuk tërë për një vetë, nuk kanë shku në specializime. Ne që kemi shku për para, kemi shku presisht në mënyrë privatë. Në mënyrë që finansime dhe kemi kryjë, edhe jemi mundu të për këto 20 vite të bëjmë veprimtari shëndetësore, me aqësa kemi pasë mundësi, me gjithë se beshë se në disa lëmija këmi arritë njaftë të kontribuim në shërbim e shëndetësore, të dalim në shërbim populatës e kësa janë. Mirë po, unë qalëm në spitalin e përgjishëm në Kërqovë, ku kanë gjithë nëmëri i specializimeve, edhe të përshemë tashtë në mjekësi në tjerënë, kemi nga shumë pak, në kjojnë të shërbimet adekuate shëndetësore. Ta zërë vetëm në repartin e internës në Kërqovë, kujdestarojmë aty neurolog, kujdestarojmë infektolog, dhe kujdestarojmë mjekë tjetër profilëve të tjera të cilat nuk janë adekuat për të kryjë shërbime internistike në atë repart. Se, unë të nësë është edhe vetë një repart ku ka është tretër, për cilin edhe parë mund të flasëm, se përvej nuk është në regullë. Dhe të gjitha rastet e rënda, me infarkte, me smundje të ndryshme të mushkive, që të kërkojnë trajtima dhe këtë specialistik, nuk arrim të marrë nga trajtimi nga dhe këtë. Që ka ndodhë në të rastet, doktor? Nëse ju jetë një uzimin që arë vjenë për të marrë terapinë të ukurë në qenën medicinale të Kërqovës? Po një kohë ma përpara kemi pas pengesa në këtë drejtit, nuk jam pranuar të shumë pacientët, me disë se ne kemi tjenë legal në gjitha vendimet e ministris, po jam refuzu në parësion se ata jam mjekë privatë dhe ne nuk kemi lidhje me ato. Dhe me thonë këtë nërë jam maltretu vetë pacientët, po kote e fundit me ndryshime që jam bërë dhe me të refuzit, që ka nga për ministri shëndetsis, me fondet shëndetsis,
Ata i kanë detyru që të pranojnë uzimet tona, të pranojnë raportet tona specialistike dhe për terapi, qoftë ampullare, qoftë infuzion, ose për tratim, ma të tjeshtë në spitalore. Edhe, diçka shkon ma më jetune, Ta një përmisim, ne mendojmë se dhëtë të regullat një parë mënyre se ne të kemi qasje në atë tretim të më të tjeshën të aty në pacientve të cilët hospitalizohen në të zonë në parkin në NCC-sin të këtë. Doktora, sa në të bisedojmë pak edhe për fushte, të më zonë, folim për kuadrë, për resurset njëmësore, për kuadrë të njëmësore, të bisedojmë pak edhe për fushte të përzishme, të cilat të kërkohen për tretimin e pacientëve. Këtu më gjithë me seminarit të kërcohës, por edhe me ambulantër private që në. Tani, paka shumë qytetarët e ti, sepse jam në kontakt 3x3 me qendrë medicinale këtu në kërcohë, po edhe me spitalit. Organizimi shëndetësor komunën tonë është publiko-privat. Publik është spitalit, spitalin në kishëm, që të nëjë në gjërëtojë, në gjithë ato mungesa, kuatë është që ka, a i funksionon, edhe është shtëpia shëndetë, që në dhe këtë qërështë pasilinë, e të njështë të nëmë, edhe ajo në gullonë pasilinë, shërbimin e urgjensës, organizonë i ditë të jetarë, i ditë të shpejtë, të kështu më rafë. Objektet në komunën e Kërqovës janë shumë të amortizuar, janë shumë të vjetra. Ne kemi objektin ku zhvillohet, ku punojnë specialistët të orëllës të neurologjis, të cilë është objekti para gjyftës dy potrojë. Dhe të nëjë objektin të përcon kushtet fare për të për të zhvillu emision dhe dhëntari mjekësori. Këtë përsa këta inspektorët sanitare kanë bëllur atyre, por për shkache, për arsi objektive, sa ka nuk kanë përpunur, është një hapur, normalisht me kusht që sa më farë që të kryon kushte, ata të kalojnë një objektive. Por edhe e vendi ku është e vendosur mjekësiet interna, që është boshe, dhe është kishën njëtë një spitalë, dhe gjitha në pështetet në cilësinë dhe shërbimeve që ofrojnë në rebatin studiët të brendshme, sepse ata mundojnë nga më të gjërë të patologjive, edhe aty shumë qka është për të fëshirëmarë, dhe objekt është amortizu shumë, edhe pajisjet, edhe ato hotelerike, nga kushina, nga sanitare, shtroje, shtretri, e kështu me ratë, sigur që janë shumë të amortizuara dhe kërkojnë një investim të ri. Tani është një shpresë, ka premtuar kryeministri dhe ministri, pra politikë bërësit, shumësor, se shumë shpejt do të ndërtojë spitalin e rinë në qovë, shkohën se është një ndarë mjetët, do me thamë të i bugjeti biti 2014. Me këtë të poplata i kushme sikuri ka humë, por në shpresët pasi që këj objekt ka filluar shumë një të më parë. Këj objekt ka filluar një të 89, do shte edhe më here, edhe që atër ka ngerë, sepse për më ngesë mjetë. Por si mjetë, sikur është një jandar mjetë, dhe me jemi shumë me shpresë, se do të njerë për gjithmonë, do të si dhe problemi apsinohë, por nuk është vetëm a ime. Janë edhe pajisit që e përmendit doktorës, se pa mjekësia, pa një zhvillim tekniko-teknologjit nuk mund të parlamentojë. Pa një janë të mëzdoshme, ku një zorën e një pajisit, moderni, sofra, të kohës, por edhe resurset një zorën që e një përmendit. Gjithashtu është më vështirë dhe se pajisit teknike të barë, për të bërë një specialist, për të bërë një ekspert në eksorës, nuk mjaftojnë vite, duhet decenje tëra, duhet specialisime, edukime, riedukime, edukime permanente, përvoj shumë e qatë në eksorën, për të kryu një kuadrë i cili të përpër do të kryu një punë në shtu, si shto të kërkojmë norma një eksorën që të kam të finu të tjere. Ne vetëm i marim prej të tjerëve, si një që
jo që kemi shkri për gjatë. U vetëm do të, e kam shtu pra një tabelë, e cila fletë për gjendje me shëndetësisë në Republikën e Macedonisë, ku një grafë. Këto janë shqipra të marra në vitin 2013 prej entit republikan shëndetësor, edhe atë janë të organizatës botërore shëndetësisë në vitin 2013. Në të janë të dhëna të sarta, e kam fjallë. Edhe si pas këtyre, deri se Macedonia për kanumri njërë për 100.000 banorë, që është një standard, është një logaritë, cilësia e shërbimëve në njësorë, në këto vende, Bulgari, Kroaci, Serbi, edhe Bashkimin Evropian të u krasu, ze vendin e fundit. Në thëmë përse të kërë njëri të mjekve për 100.000 banorë, që është një indikator cilëve për cilësin e dhe njëri në shërbimëve në njësorë. Po ashtu edhe për nota medicinale, është të ndiri në mesëm, sepse në mjekësi është jashtëzakonisht i rëndësishëm numri i nota medicinale që janë në shërbim të smurëve, pacientëve. Dhe pas të ti grafikonë, gjithashtu Makedonia, për fakt të kekë, diku ka 380 motra për 100.000 banorë, dërsa Bashkimi Evropian 900, tre fish më tepër, edhe nërmë pas taj vjenë dhe Bulgaria, vrehet një trend i rënjës motra medicinale në qita të vende të ish një Jugoslavisë, edhe kjo sjarohet me atë fenomeni se bota të përvende përëndimore janë shumë të interesuar për kuadrë të mes të mjekësore. Edhe ata i marrin kuadrë. Dhe që ka ndonë? Bulgaria vitin 2000 ka pas diku 700 motra medicinare për 100.000 banorë, sot ka ma pak se 500. Për është të një qakushku në motra. Se është edukuar për motra? Faktikisht, ata motra kanë kalur të punoj në vendet e Bashkimit Evropian, sepse ata kanë njësë kuadrësht, edhe kuptohet i marri, i absorbojnë kuadrën të gatshme me përgore të vendaditura, edhe i marri në vendet e tyre. I njëti fenomen të të ndodhi, është kanë ndodhë dhe ne, në fakt. Në të një numër i kursin dhe më shumë një motra medicinale të një shkonë në përëndim. Kam një të vanë këtu, 1999, 516 motra ka pas në 100.000 banorë në Macedoninë. Sot, 2012, 359.8, 316 motra në 100.000 banorë. Në pas të kjo e dhënë, cilësia shëndimeve mjekësore, Macedonia dihet, si jo vetëm për shkak të mënyrës financimit, jo vetëm për shkak të gjendjes tekniko-teknologjike që në cilën ne ndodhemi, sa i përket pajisjeve mjekësore, por edhe për shkak të numri resurseve mjekësore të cilat janë ka redukuar që të vitën të tepër. Shumë me nësi politikë bërësit e këti vendë të kemë parasysh këta dhe të bëjmë investime plotësuse edhe në kuadrin e mesin mjekësor, sigurisht edhe në edukimin, riedukimin, specializimin e mjekve dhe në bitë gjitha në di motivimin e tyre material në të një paguar ata njëre që të rrinë dhe punojnë në vendin të tërë. Për ndryshe, shumë shpejnë, të gjitha këto vise, Balkanë që i tuam një, dhe të kënë mungesë të madhe të kuadrëve, edhe të mjekme, për të kënë edhe të motra medicinare, a cilat, farmacia, të mundet të paramendojnë. Në bazë tisa dhënave që janë, po ashtu të organizatës të kontrole shëndetësisë, gjendja me kuadrë mjekësore është alarmante.
Bashkimit Evropian Diffuso Team Mongol, Bini Milion, vitin 2020, Bini Milion, kulturë shëndetësore të gjitha nivele. Dhe tyre, mbi 250.000 njerë. Anë ata, për shkak të sepse mosha mesatare, një mjeku, sot në Evropë është 54 vjetë. Me thënë 54 vjetë dhe 10 vjetë punë, edhe ata mjekë shkojnë në pension. E tani duhet të zëvendësohet. Shtesha të them me këta, se ata do të insistohet. Tani e marrin edhe mjekë, do të bëni mjekë për paga më të mira, për kushte më të mira, pune, sociale, materiale, po edhe e dupuse, edhe të punës, sigurisht që t'ja më nësyrë bashkimit Evropian. A i se në fjo të momentet në Bulgari do të ndosë edhe pikë një shkove dhe në të qovë shumë po atë tonë mjekësore, qoftë mjek apo motra medicinale, dhe dhe huar dhe të qovë dhe ato të ashtë një sistemuar në përvendet e përëndimit. Sigurisht, konkretisht për të qovë, u kemë vërë, sakta në një. Por ama, një tendencë të tila është. Jo të në tendencë, por prajë dhe rrasët të tila të cilët janë larguar, në sigurit të tërë ju kemi një obrit për... Ne si shtalëtore nuk kemi në evidens të sakë, por kemi një obrit për largimin e kuadrëve, si gjithë kuadrëve profilëve tjera, por dhe kuadrëve mjekësore. Në ndonë se me dhe pojtë kjo vetëm për arsivit materiale, për gjithur atje një pak më të madhe? Aty janë shumë faktorët të cilat ndihkojnë. Ne duke unisim nga në reduktimin e përgjishëm të numërit të mjekve, duke unisim prej studimeve të në mjekësirë, së në atë dërgjit, studimeve që janë të vështira, zhjasin gjatë, zhjasin bashkën se gjitha fakultetet, kërkojnë hargjime shumë, hargjime materiale për të studiu literatura moderne, adekuate është e shtrejnë, si të nësë për pushtet tonë. Edhe pasi ta kryjë fakultetin e mjekësis, mjeku t'i kërkot për sëri të bëjë specializim. Se ka nërë standarte që janë rritë edhe kërkesa, si të populatës, si të institucionet e shëndetësore, po edhe të organizatës vetënore shëndetësis, shumë shërbime e shëndetësore të prejnë nga nëjë specializme. Dhe me thëmë, mjeku do të vazhdimisht të kryjë fakultet të specializuar, të subspecializuar, edhe dikun dikun afer që 15 dhe 20 vjetë për t'i kryjë këto. Unë faktisht dikun kryjë moshën 30 vjeqare, a do të në kushtet tonë të kryjë marrë një punë. Të unisë prea saj se në përshëmë në vendet e bashkimit e Europian, në shtetet e bashkuar e Amerikës, specializantët, edhe kryjë specializime në institucion e transishme shëndetësore, dhe të njëtën kohë finansojnë shumë me i, dhe atëm nuk e kam problem të studiojnë, të mësojnë, të specializojnë, të krymë aktivitetet e tyra, dhe mos kemë problem ose halën e bukës, ose të mbajtës familjes, e vjenë të ma periuda e mbajtës familjes ku hargjim e tyte. Dhe kjo ishtë në ndjeme e shumitëve kuadrëve të largujnë për vendit, ome që këtë kësujnë aty ku ka kështë më të një. E dyta, politika shëndetësore, më ndoj, dhe të nëto që rëthetin politika shëndetësore, këtë është Ministria Shëndetësis, do të ndryshojnë shumë qasën ndaj mjekve, ndaj shërbimeve shëndetësore, cilë të këtyre, në të gjitha drejtime. Ne parafaqohemi kryesisht vitet e fundit me dënime të ndryshme, me një represion, ose me një, për në gjitho aspekt, si që parafaqohemi për shëmica e dheqave, ose shërbimeve të ektare, ose si që parafaqohemi njëzën komunikacion, kemë frikë për policit nësi dënurë, edhe ne përna faqojme dënime, nuk mund të kreqë shëndësi adekuate të kryet e me dënet të mirë me represion. Dhe me dënë, ti mund të adetyresh një për të një drejtore në ordinansë nësi të efikas, ose mund të adetyresh arsimtari nëse presoj të dhe në këmisimit me zërë nësi të efikas, që se nëjë nuk ka dënet punoj me atë nëzansë, ose një me pacientët të sërë. Këto politika shëndësore do të tjenë stimulative, jo represive dhe dënusë. Kemi probleme shumë me regjimin e bagnare të cilat e bëmë fondi shëndësis, për shemë. Edhe në këtë... Edhe ambisat të pacientë, e pikërishme në një një të pripare. Ma shumë atëtojnë pacientët, për shemë bagnat të ndryshëm, për do të ishkuj të azam një specialist urolog për punë prostatës, e ma një shemë. Në ramen tjetën Kërçov nuk ka urolog.
pacient doktor, të cilët kryesisht janë pensionerë, janë keqë, më thëmë, bimoshën pensave djeqare dhe ma, ma nëjë. Ata dhe të rëmë të shkojnë në strukë, të shkojnë në opër, të shkojnë... Ose në ndërë të t'i pagojnë privatisht? Ose do t'i pagojnë privatisht. Ne, për shumë, një kohë dhe ne internistët, me gjithë se këvojmë ekzaminime ultrasonografike edhe përstatës. Edhe i shkrujmë ato banja, me gjithë atë fondi, ishtë në nërësis ka për një kufizim, sa i një bali të të shkrujnë për urologu, të zërë, mose për kardiologu, një bar tjetër, të shkrujnë cilë të prezervët. Do me thonë, duhet e kam fjallë si fondi i shëndetsis, në këto drejtime duhet të shumë marri liberat, të dali në ndihë pacientët, në regjimin e barnat të futën edhe barnat matë të mirë, që jo të lirën qmimet, sa formalisht, po të futën e barnat matë të mirë në masë i sotë, për cilët për fatë kështë bëgjese të mirë janë në listën në negative fondë, për në kjefën e rëcët. Dhe dhe thamë, ka shumë ndryshimet të cilët duham të përvojnë për të stimulu mjekë. Pagesa e shërbirave shëndetësore, se fondi shëndetësis është një institucion, dhe dhe thamë, blerës i shërbirave shëndetësore. Ne jemi ofrus të shërbirave shëndetësore, edhe kemi kontratë. Mendoj që problemi është për të analizohë nëse në aspektin e politikave shëndetësore, se fondi shëndetësis mba një monopol, edhe dirigjon gjdo të gjërë në ndamin e shëndetësis. Po të bëhet edhe atë liberalizimi e asaj, dhe thëmë të lejohet në fasë ligjore, të hapën edhe fondet të tjera shëndetësore, të këtë një konkurencë në pagesën e shërbimeve shëndetësore, të cilët i ofronë institucionet e ndryshme, që publike, që private, gjendja besesë dhe të ishte shumë ma e mirë, edhe në leksin private edhe në publike. E dhe duhet të jetë partneritet publiko-privat të rritet. Kështo, dhe më thëmë, bashkëpunimi mos kërë ndarënge të mjësis private të mjësit publikë. Se të gjithë jemi në atë rjetin, rjetin e shërbyrëve e shëndetësore, që u kryu para një ose dy vitesh. Edhe pse edhe e fakt të shumë... Në një pozicion të barabartë një mjekë që punon në qenë medicinalit të Kosovës dhe një mjekë që punon në ambulanta tue private. Nuk janë të barabartë, me gjithë se diploma është të barabartë, mirë po në aspektin e këtyre të dhere që tashme të parë nuk janë të barabartë. Ka në to privilegje? Janë privilegjuar në të drejtë? Privilegje të kanë atë aspektin e avancimit të tyre, për shumë, të subspecializimeve se të dërgjimit të tyre në edukimet të ndryshme, brenda ose jashtë vendit, cilat i pagunë në Ministria Shëndetësis. Edhe në atë aspekt janë matë favorizurë, dhe në anë tjetër janë matë favorizurë se kanë edhe spitalin ku mund të ofrojnë shërbime më afatgjate ose më gjithë përshirëse të nga pacientë. Pra ndaj të ashtëve në fillim se ne me ndojmë se të rritët e partneriteti publiko-privat dhe ne kemi qasje në ato shërbime që spitalore, si që ka në të rëndinë dhe si që ka që. Së tonë nësë këtë shkutëm, nuk kemi jarë në që të kërtuam, atë kumë po diskutojmë për... Gjurëme si të vetëm për pacientit, si për në fërgjësi. Si sqaroni ju, doktor Tom Ardanje, dhe më thëmë, që kanë të bajnë pikërisht në shëndesin? Sigurisht që qërësi gjithë kësaj pune është investime për shëndesin. Po të krasojët, investime që përnë sot, bashkime evropiane, mjekësim primare, të shrikojnë të mjekë i familje, apo të nërës i temi mjeku au. Vazë dhante, bashkimin evropian, te e dhe 1.000% ti që pjës, të të kapitalë dhurane, besatarë, në kohë parmari, shkojnë në mjekësim primare. Në Macedoni, vetë 1.000%. Për është një diferencë shumë e marë. Tami, diku fondi në vjetë ka një bugjet prej 3.363 milion euro. Prej tyre, për mjekësim primare, ndan 3.2 milion euro, do të thonë vetëm 1%. Po të krasohet kjo tani, kuptohet se gjendja në mjekësim primare të këtë njerë është e disfavorshme.
mjekësia primare, është halka tërpsore, kryesore e mbrojtjen shëndetësore të një vend. Ajo është barriera e parë, ku i smuri bie në kontakt me sistemin shëndetësor të një vend, me mjekët parë. Obligimet që çdo ditë i shtohen mjekët parë, duke llogaritur administratën të prurë, duke llogaritur normativat ligjore që ndryshohen shumë shpesh, duke llogaritur bukimin dhe rebukimin e vazhdueshëm të tyre, numrin e madh të smurave, edhe shumë faktorë të tjerë, derisa sistemi primar shëndetësor matematik nuk është në pozitë famoshme. Dhe nëse kjo vazhdoi kështu, jam i bindur se mjekët nuk kanë dëshirë të merren me mua në këtë hallë ku duan të punojnë. Për sigurisht nuk është mangë në mjekësinë primare. Çka duhet të ndërmerret, doktor, në këtë drejtim që të përmirësohet këtë pozicion në çështje? Për sigurisht e para është që kapitacioni, sepse është një sistem pagesash në mjekësinë. Mjekësia primare konsiderohet mjekësinë private dhe paguhet në bazë sistemit kapitacioni. Një sistem që rime kanë pas parandesh disa vendet tjera, Kinje, Kroacia, pa ta e shuan shumë shpet, se sikur nuk ju doli mjaftu e shumë i mirë. Ne vazhdojmë të financojmë në apune. Ajo në nënkupton për shdo person, për shdo të sigurua, fondi paguan një kuat të caktuar. Edhe në atë sistemin e bodin, i kush 50 dinar tash, sigurisht që ne kemi kërkuar dhe kërkuar që kjo shumë të shtohet, sepse çdo ditë më dhe përshtohet në vendimit e mjekë. Pastaj për të rëndruar një rend, për të shtu cilësia e shërbimi, ne gjithë që kemi kërkuar të përkërtuar se të dhe një kapitacion. Një kapitacion që të thotë pacienti të paguar në sumë të saktuar, simbolike, por të paguar sepse e do të vendosë të një rendë në mjekësinë primare. Sigurisht, shumë persona që dalin që të shetite, edhe dikur vendosë këtën të mjeku, me libres, pa libres, me... sepse s'ka kapitacion, po të kishtë ajo të vjetë, participim, u farë. Të me thënë, janë ca gjera që duhet të përmërsojë. Për të ba atraktive mjekësia primare, para së vitash, duhet të investohet në të e për mjekësia primare. Mjekët duhet të paguhen punën që bëjnë. Mjetë ka, po tani në pyrë që janë mënyra e distribuimit atyre mjetëve. Sepse janë ca parametra. Për shembull, se ne jemi të organizuar në time, që më thonë. Një tim mjekësori, mjekësisë primare, parashen një mjekë praktikës përgjishme, ose një mjekë familjes, edhe një motë medicinare, e cila si pas normativës demografike është e paraparme një një banor. Në për nëse këtu ka afër 60.000 banor, që t'i pjesuaj, dhe të shofim sa kemi me këtu ekipesh në të cilat janë të punu. Për një ginekolog është e paraparme 30 gra se femër të moshës në bitë 14 vjeqare. Për stomatologët, stomatologë moshë, në mini banor, për laboratori, që është gjithashtu një kriteri, i cilësi shërbime e mjekësore, dhe të ketë një laborator 1.800 banor, dhe banatore në 3.000 banor, një farmacist dhe një teknik farmacie. Tënë këto janë normativa demokratike, në bazë të cilë e organizohë sistemi shëndetësor në Makedoni. Doktor, kene patur atë pjesa për barna të cilat mund që janë të vendosura në listën pozitive në pjesa nga pacientët? Sigurisht që kemi pasur, edhe kemi. Tani, doktor Fatide e përmendja ta, ku janë pengesa. Sepse pengesat në dalin një numër i caktuar i barnave, si pas udhëzimeve të fondit, duhet të përshkruhet për mjekëve të specialiteteve të caktuara.
Për fat keq, ne në këqo, nuk i kemi që nga specialitetet, edhe detyrojnë pacientit të të bërë dhe në shtruar dhe në primar, për të përshkruar një medikament. Dhe pengesat të tila, ka. Ato i përmendi për to. Kërimit e infrastruktura në shëndesi, unë do të prashroja edhe një pyetje tjetër që lidhet me ambulantat e tikushme të shtetit që ishin shpërndar gjithkund në përfshatra tonë. Pse u mbyllën ato? Sigurisht një fakt që në rast e ambulanta në Tutin ka patur, në Gjeshinë ka patur, në Gjeshinë e disa vende të tjera. Ka qenë temi edhe se ka qenë sistemi i organizimi që të fare shëndesor, në kuadrët sistem socialist edhe të pagesës së shtetit, për në thëmë, shteti ka pas në dhari, ka... Në tonë ka të shumë një organizimi tjetër. Ka qenë tjetër për me pagesë dhe të organizimi, të kanë qenë punëtor në shtetënorë një farë mënyrë, edhe në pagu për budgetit shtetit. Ndërsa ta shumë përmenda pari se fondi shëndetësis o shëndëru, o shëndarë të ministris shëndetësis, o shëndëru në blerës i shëndëmëve shëndetësorë. Edhe fondi shëndetësis ka politikat e veta, pagesore, nda e atyme dhe ambulante. Edhe ta se egziston, njëse s'ka programe të cilat i stimulojnë mjetët, edhe si do nështë të fondi të shkete o potencovar, që të mosh pozitive, mjekët të shkojnë të punojnë dhe në vende rurale, bile ka qenë një kapitacione shumë të mirë, në krasim me mjekën, edhe pa mos pas nëmër të caktur pacientët të cilat dhe t'i ketë një mjekë, mjekësim primarit që i punon në qytet të zë. Në thamë një mjekë në më pak pacientët, që se punon në një ordinancë rurale, e merët kapitacione me shumë më pak pacientët, mjekë po vetëm të shkojë, atyre të mbaj t'i krya të shërbime shëndetësore, cilë ka një vajë populatë aty me anë. Mirë po, për faktë keshë, nuk kam mjekë ose angazhim ose vëndetje një një përshku për përpunon ato ordinance rurale nuk egzistohen një familjë, ose rralë diku mund të ketë, përpunër të në kushëve cilë ati ofronë fanë. Mjekët e ri, tash një eksperimentën edhe për para, ose kërkojnë kështë që sistemojnë në për klinikë, atë të dhe që ku këtë edhe të tërës në për tjendë në matë në lajës të veqërë, ku ka edhe institucione ma transishme dhe s'kam fajse, atë i marim edhe përvoj ma të një shëndesore, në gjitha nga mirë. Punoj me kuadra ma djetër, marim përvojnë e tyre, shofin rraste ma shumë kam aparatur ma të sofistikë, edhe mund të gjindën ma mirë se sa të shkët, punoj në një fshatë ose dikun darë që të balafatët me smundje të ndryshme, me probleme, me nërbindje, me gjitha të. Kjo nuk kanë sotë të jërni, dhe të po është fakt, ose shkojnë jashtë në përëndima që përmenë në parës, pak në parë, i kënë jashtë për kushtet matë mirasi, kushtet jetë, kushtet pune, specialisit, dhe nësimit më të qeshë. Në kuadrë të reformën e të realizuar ato pak reformën që janë bërë këtu në Macedoni, janë edhe kartelat të shëndetësore, cilët muajtë të fundit i kemi këtu, dhe më thamë, i ka edhe populata e Kërçovës. Qëka sirën, cilat janë ato rësi, cilat janë ato prioritetet që i sirën kartelat elektronike shëndetësore të një këto treja? Sigurisht e është një arritu. Për në thamë, redukohet shumë qka, i smuri, i siguruar, s'ka në regull të bajti brezën të kushle, si fletore madhe me vete, por është një problem, se ato alani të jam përcisht aktive, në një kartel, sot, monetarisht, përcakton të dhenët, e të sëpunit e sigurimit edhe validiteti me sigurimit shëndetësore. Të në të nëmë në kartishtë, një kartel e elektronikë shëndetësore, asë të dhëna të sëtonë. A, do t'jena të brenda dhe historiku dhe me thamë shëndetësori i pacientit? A në sigurisht, sa jo është një kusi, është një qimë, i cilë ala nuk është përësisht aktive. Tu është një një në artë, përësisht të aktivizohet libretat elektronike. Tani si pas utëzimeve të ministrisë edhe të fondit përësisht,
deri në mujën e gjashtë, bashkur me kibresa të rjetër, sepse ato i kanë dhënë tjera. Pri mujën gjashtë presojmë që do të aktivizohen plotësisht karterat elektronike, zdo men se kjo është një arritur, e konsideru shumë, sepse gjithë Evropën ma janë libreta elektronike nga në përëtërinë, edhe është një problem informatik në tërë, të një kompjuterizim të shëndecis, sepse ne shpëtojmë edhe prej librave protokollit, prej librave AMS, prej kartelave, ashtë të kjo karton, në cilë shënohet, shkruhet, qëto tja, shkruhet historiku në dismoni, dhe në dokumentet, Dërsa, po të aktivizohet plotësisht kartela, ne shkarkojmë në gjithë tyre letrave, arkivave, administratës të kruar e cita në jena mërë shumë kohë. Dhe gjitha këto dhana do t'jenë të karteli elektronikë. Nuk do t'u japim më pacientëve me letra në do, fetullëzime, receta, por ato vetëm do të shkruhen, do t'jenë shkruhen e do të përcillen për mes. Do të përcillen në librezën elektronikë, kur do të shkojë farmaci ose në shërbimi sekundar, tertiar, në shkojëra, atje vetëm do të lexohen. Në thëmë do të shkurtohet shumë edhe argjimet edhe punë e mjekëve në gjitha nivellë shëndetësore. Besim e shpresë që kjo të bëjë të realitet prej një një që është. Nësa të shumë në lejtë, në fratë bërë, në këtë të që ta do të rasonë është, përësisht ashtu, dhe në këtë kontekst dhe në thamë, të shatërën se momentalisht kartelja shëndetësore kam betë vetëm si një dëshmi se pacienti ka sigurin shëndetësore dhe zavenson ato kartelja për djevë dhe se kartelja për djevë. Pacientët nuk jam mëte dhe të juro qëkojnë të marrë të fondi si këmë përbale, dhe në mërë automatik për me ato vinke mikro. Mikro në këtë rast, faktisht, diska kanë gjecë dhe sërberi cilë ota është të pregatite të anëre fondit shëndesis, nuk është gati dhe ne nuk kemi dhëna tjera në ato kartela përresa të dhëna dhe basë. Pra ndaj me këtë rasu kësha bërë dhe apeli, dhe pacientët të përshënë të mjeku dhe lati më bajnë ato librezat e vjetëra shëndesore. Por shkak se kartela të e nuk ka të dhëna për të barënat për statusin e dyre si për tjenë përshënë. Për terapi, për alergjie, për të ndryshme, për serume cilat i ka marë, për vaksinime. Në thonë, kur do të vendoset e sistemi kompjuterik në të armë, kur do të tjesë sotberi dati, atë do të kjerë me siguri kodrofjus tjetër, pacientët do të vinë të mjeku vetëm në atrasë u zimë në grupët. Duhet ne do të shkëmë raportet për barna cilët do të marim në kartel, do të shkëmë të mjeku anë, do të përshkuj recita vetëm kartel, do të shkëmë barnatore do të marë, atë do të jetë shumë ma mirë. Është një gjë për të përshëndet, ne po tash për tash kam vetë aty puna, pacientët duhet akoma të imbajnë të libezat e vjetra dhe në një kuzime puna në kreja si në rëtë. Doktor, jemi të kënaqur të kënaqur nga bashkëpunimi i të njëshme me fondin shëndetësor? Po ne me fondin shëndetësor punojmë një kod gjarë, në të vitit 1994, Kemi kalunë për të gjitha stika të reformat, janë bëndë reformat të vazhdushme, gjithdo vitë. Nuk mund tëmë se semi të knashëm, se ato me ditatë nga kanë vru dorëm, se bashkëpunimin. Për të punu, mirë po ka shumë për të përmisohu nga të raportë. Po me kjene edhe shëtjatë, shëtjatë një mjekve privatë, shëtjatë dhe një mjekve të Macedonisë, të cilat janë përshdojnë jetë në konsultime, të ndryshme kur pregatitën ato kontratat e bashkëpunimit të cilat kryen edhe zhërbit ka përmisime në tas punë. Ka problemet të ndryshme të cilat ne i përmendëm pak të parë. Do t'jetë ma stimulativ, do të qëse përshem fondi që ndërësi stimulon mjekët publik, do të stimulatë mjekët edhe mjekët privat. Në këtë drejtim ka shumë. Një e partë, e në një rrata të visetojnë edhe për shushatën e mjekve këtu në Kërqovë, ju që të ndyrje një antarë të kësaj shushatën, të të asa në këtëshi kretari i shushatës Kërqovës. Si një është aktiviteti momentali i kësaj shushatët?
Do të rësën. Shqyqata e mjetë në shqyqtar në Makedoni është shqyqat jo direktare dhe jo fitim përruse. Thënë, është shqyqat e esnafit të mjetë. Është temeluar 1994. Është registruar 1995. Këtë me arshëm, festojmë në vitë në mjarë 20 vjetore në themelimin e shoqatës. Bashkë me të tërta dhe i vitë edhe me shumë kolegë të tjerë, po veçanisht me doktori, kemi qenë qenë në themelimin. Jemi në të rantarët në të vjetët shoqatës në vjetë shqiptarë në Makedonë. I periudë konsideru shme shoqatë në nga ubejë, doktor Padiri, më vonë, doktor Gjabiri, tani mërara dhe e preutje të avrejt tjede e shëqatë si një bëjna kërëshkohë. Shëqata bënë aktivitetet të ndryshme. Shëqata bëton një revist shkemësore, medikusë, të cila ka dhe një kontribut konsiderushëm në avancimin e vijeve mjekësore